Teksa kanë mbetur vetëm 24 orë nga mbyllja e aplikimeve për zvendësimin e Adriatic Lallës në pozicionin e kryeprokurorit, vetëm një kandidaturë është paraqitur zyrtarisht për këtë pozicion në kuvend. I pari që ka dorëzuar dosjen duke shprehur ambicien për kryeprokuror është kreu i akuzës së Durrësit, Ferdinand Elezi. Por donëse zyrtarisht ka vetëm një kandidat, janë të shumtë emrat që qarkullojnë si kandidat potencial për këtë pozicion. Në radhët e prokurorëve, një ndër emrat më të lakuar që shihet si favorit është dhe Olsian Çela, prokurori krimeve të rënda që më herët ka drejtuar këtë institucion. Henrik Ligori është një tjetër kandidaturë që prej kohësh është përfolur se do të kandidojë për këtë post, por ende nuk ka dorëzuar një kërkesë pranë kuvendit. Ndërkaq edhe prokurori i Tiranës Dritan Reshka, ish kreu i Task Force-s së Tiranës, është një tjetër emër që përflitet se ka shprehur ambicien për të qenë numri 1 i akuzës shqiptare. Besnik Muçi është një tjetër prokurori krimeve të rënda që përflitet se mund të jetë kandidat i mundshëm për këtë post. Sot kanë dalë edhe dy emra të tjerë prokurorësh që kanë shprehur ambicien dhe që plotësojnë kriteret për të qenë kryeprokuror. E para është Arta Marku, prokurore e Shkodrës, dhe Xhemal Saliaj, që prej 5 vitesh është prokuror në prokurorinë e Vlorës. Sipas përcaktimeve të kuvendit, afatet për dorëzimin e aplikimeve përfundojnë nesër në orën 18. Veç kandidaturave, një tjetër diskutim që ndan palët e përfshira është edhe interpretimi kushtetutës sa i përket kritereve. Në nenin 148, fraksion A.3, kushtetuta parashikon që prokurori i përgjithshëm zgjidhet nga radhët e juristëve të spikatur dhe jo më pak se 15 vjet përvojë në punë, me integritet të lartë moral dhe profesional, që ka përfunduar shkollën e magjistraturës ose ka një gradë shkencore në drejtësi. Por kjo pikë, nga disa prej ligjvënësve, interpretohet se kandidati duhet të ketë eksperiencë 15 vjeçare si prokuror, ndërsa për të tjerët, kandidati duhet të ketë 15 vite karrierë si jurist dhe të jetë në detyrë si prokuror.